Vallahi, atje e kum pa qatë gjyshën teme që ka, qysh ka bon taj përjedha këtu atëherë, me njëherë ishte ishin nuset me gatu, nja 2 java, një muj se leshin. Po tyve kanë kallzu ata, po të kam pos mëtat më të mboja. I kam pos edhe tri mëta për pora une. Po tyve kesh më do këtë që kënena ma prej golloke e din. Veç, theshin gjinja mire. Ka me bo. Jo, me po kush i ka po? Po çfarë po me? Jo, atëherë s'ka po kërkush, veç me mësit. Kanë thonë, qështu, ban kjo, ban kjo, ban. Ashtë, a vjen, për edhe këtu të nej. U përshtata me këta të nej, qysh, po na me mirë, s'ko koni keq veç. Blo me vogël me trupin konë, e vogël. Veç e shnushin konë të kaqme, tash në pjokim rru, halo. Po vogluhet njeri kur pjokët krejt. Pas martesës, ajo thot se ishte e përshtatur me familjen e re. Po ty be, më nim kemi pas boll edhe nim ju. Se krejt kam punu veç unë jo, po të tonë. Me o, shku në verës në për ora me sabah, me kur elbin, me kur grunin, me qitë dorëzat, me lidh. Atëherë as maqinë s'ka pas kur u dalë maqina me fshi, na i na gëzue. Kemi fshi me kual. Në lomë, ju se dini çka loma ble. Me qitë dujt aty e me u grah po atë kështu. Ta kur u bo maqina me ardhë, zot, se mo ta nej që pe kësis kum poja, ta s'kallaj ma kallaj, a për neve u kun qashtu. Gjithë verë me mirë kumpere, me mirë pasule, me shtypin, a krejt tënat i kemi bo vetë. E më shme të neshe një ditë pasul me shtyp. Po një muj e gjysë, e dikur kur kish kush, i leshin ka 2-3 muj, e unë e s'pat kur, se si plok, njona baqit, njona më gjetu, e u do këmjani mua. Po mësova, vallaj, pasha gjyshën teme që shka gatu mirë, i bëjsha bukë të mira. Pasha rizen kur, vallahi kur, jo pasha rizen. Se e kom një shkoj një herë atje, në kom batë shtirë, i them të sylevit. Thot, ti përndën se në konë të shtirë, thash tyve na vesh më nim kemi pose, i nim s'kom pos. A më nim kena pos bëllë. Ka dhimë të shpina, vallahi të punua. Ka sa leshe, vesh pleh mi jek. Atëherë leshe se këlica s'keni pos. Vesh me kop, i marrëshin peduna, thupra, njona nej për para, njona për mas me qu plehin të plehin, atje, të johit me fshi. Se kena pos bëllica, kena pos dhen, kena pos lëp, u që ke vjehra herët, u falke. Edhe që të ke të kish me mje lëpt. Unë u qësha ja me mje lëpt, ja me atuna tonë. Unë i kallëzesha vllavë tem, se u konë shumë i zgjutë. Isha, basi këm thonë, qështu përquhet e ose të shnushët, bacaja po qej ka, po bëj ka fiskulturë, theke. Që bën kështu, bën fiskulturë e ta kas më konë. I boj ke tri pleme i mush mi son, aja me kësha i boj ke me u qitë gjove. Ta qysh mos me ngu ato. Tybe kena ngua. Në qata s'kum posin në për qata, më një po veç edhe nimi ma i keqën.